Dhe margji i gabimit është 3.6%. Për të vazhduar tek sondazhi i ABC Ipsos me datë publikimi 27 tetor. Dhe data e zhvillimit të këtij sondazhi është 22 deri në 26 tetor. Pra brenda kësaj jave, kryeson zonja Harris me 51%, ndërkohë që ndiqet nga presidenti Trump pra me 47%. Sërish edhe këtu, duhet të nënvizuar se marzhi i gabimit është 3.7%. Kalojmë tek sondazhi i CBS-it me datë publikimi 27 tetor. Sipas saj, Kamala Harris ka 50%, ndërsa ish-presidenti Trump 49%. Marzhi i gabimit, siç e ndiqni dhe në ekran të nderuar shikues, është 1.5%. Dhe sondazhi i fundit që kemi për zgjedhur për ju sot është nga New York Times dhe Siena College me datë publikimi 25 tetor. Si pasaj, Kamala Harris ka 28% të votuesve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe po kaq 28% ka ish presidenti Donald Trump. Marzhi i gabimit është 2.2%. Pra shihet fare qartë të nderuar shikues se rivaliteti është i plot. Thuaj se askush nuk e ka përparsin, pasi të gjitha këto sondazhe janë brenda marzhit të gabimit që parashikojnë këto sondazhe. Dhe tani me ndihmën e regjisë doja të kaloja tek sondazhet e organizuara në ato që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës njihen si swing states apo vendet shtetet e palëkundura dhe e lëkundura dhe janë pikërisht ato të cilat do të vendosin se cili do të jetë kreu i shtëpisë së bardhë në mandatin e radhës. Sipas sondazhit të zhvilluar nga CNN-i për Karolinën e Veriut, zonja Harris kryeson me 48%, ndërsa presidenti Trump 47%, por vini re, marzhi i gabimit është goxha i gjerë, 4.5%. Në sondazhin e televizionit CNN për shtetin e Georgias, me datë publikimi 31 tetor, zonja Harris ka 48%, ndërsa Donald Trump 47%, por marzhi i gabimit këtu është akoma dhe më i thellë, është 4.7%. Për të vazhduar më tej me sondazhin e televizionit Fox News dhe CNN për Pensilvanin, dhe jam i bindur që keni dëgjuar për këtë shtet, pasi po lakohet dhe zgjedhohet thuajse në të gjitha rasat pikërisht për shkak të sensibilitetit që kanë politikanët për këtë shtet. Atje situata është siç e shihni në ekran, barazimi plot, 48% me 48%. Ndërkohë, sondazhi i revistës apo gazetës Washington Post për Michiganin me datë publikimi 31 tetor e nxjerr zonjën Harris me 2% më shumë, 45% përballë presidentit Trump me 47%. Marzhi i gabimit është 3.7%. Ndërkohë, sondazhi i CNN-it për një tjetër shtet të lëkundur, të pavendosur, siç është Wisconsin, e nxjerr zonjën Kamala Harris me 51%, ndërsa presidentin Trump me 45%. Për të kaluar tek sondazhi i parafundit i Institutit Emerson për shtetin e Nevadës, me datë publikimi 1 nëntor, pra tejet rishtazi. Sipas tij, zonja Harris ka 48%, ndërsa zoti Trump 47%. Marzhi i gabimit është 3.6. Dhe sondazhi i fundit që donim t'ju parashtronim sot të nderuar shikues është ai i Institutit Customer Effort Score për shtetin e Arizonës me datë publikimi 31 tetor. Dhe ky sondazh zonjën Harris e nxjerr 47% përballë 51% të presidentit Trump me marzh gabimi 3.5%. Pra të nderuar shikues, siç e pant në këtë parashtrim të sondazheve kombëtare dhe për shtetet nga të cilat do të varet se kush do ta drejtojë shtëpinë e bardhë, tregon se rivaliteti është maksimal. Gara është në kulmin e saj dhe duket sikur do të jetë e marta për të kuptuar se cili do të jetë presidenti i ri apo presidentja e re për herë të parë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Këtë ngjarje madhore për jetën politike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për globin dhe sigurisht për Ballkanin ton, unë do ta diskutoj në këtë emision 90 minuta me disa të ftuar. Së pari, në studio jam me zotin Brenton Kotori, ekspert i njohur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i politikës së brendshme dhe të jashtme të saj, por njëkohësisht edhe lektor në Tirana Business University.